Për gjatë të vitit, Shqipëria parashikohet presë rreth 14 milion turist dhe një fluks i madh turistësh është vënë re edhe për gjatë muajve të parë të këtij viti, por si ka ndikuar përmirësimi i infrastrukturës rrugore në vendin tonë, në rritjen e numrit turistëve, por njëkohësisht edhe në një aspekt tjetër mjaft rëndësishëm, siguria rrugore dhe ulja e numrit të aksidenteve. Ne do të diskutojmë gjërësisht me zotin Fadil Lika, ekspert për sigurinë rrugore. Përshëndetje, mirëse. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, si e shikoni situatën, edhe referuar shifrave të publikuara, tendenca e aksidenteve është në rënje. Kjo lidhet drejt për drejtë me sigurinë, me përmirësimin e infrastrukturës, apo mund të ketë edhe arsye të tjera? Ashtu siç ju e thatë, aksidente rrugore së fundi ne shikojmë që kanë një tendencë në rritje. Ne dimë shumë mirë që tre janë faktorë që ndikojnë në rritjen ose uljen e numrit të aksidenteve, ose janë tre janë faktorë që bashkëpunojnë. Rruga, drejtuesi i mjetit dhe vetë mjeti. Po i marrim në radhë, mjetet në Shqipëri i nënshtrohen kontrollin teknik dhe nga gjendjet teknike tyre para ndodhjes së aksidentit, zakonisht nuk kemi patur një numër të lartë aksidentesh nga faktorët mekanik ose nga faktorët teknik. Shqiptarët kujdesen më shumë për makinën se për shëndetin e tyre. Padyshim, unë këtë ka vënë re dhe nuk kam konstatuar, duke marrë për shembull nga eksperjenca e përditshme, që aksidentet kanë ardhur nga pasojat e meta teknike të automjeteve. Pra, këtë faktor ne e heqim më vete sepse janë gjendet mirë teknike mjetet të cilat vinë në Shqipëri. Jo vinë në Shqipëri, por edhe mirëmbahen, ashtu siç ju e thatë edhe pak më parë. Faktori drejtues mjeti është faktori që zë 83 deri në 84% të numrit të aksidenteve të shkaktuar, pra fajtorët më të mëdhenj në Shqipëri, po flasim në zhargonin e përditshëm, janë drejtues e mjeteve, po padyshim edhe rrugët. Rrugët ka diferencë mes meshkujve dhe femrave? Faktikisht në Shqipëri gocat ose femrat janë vajzat dhe gratë janë më të sigurta gjatë drejtimit të mjetit. Po jo vetëm fakt sepse statistikat nxjerrin në këtë lloj kushtesh. Por kjo gjë ndikon sepse në Shqipëri nuk kemi një raport i midis drejtuesve meshkuj dhe femrave, është shumë i madh dhe nuk mund të flasim dot me statistikë midis kush është më i sigurt, femrat apo meshkujt. Meshkujt ka një tendencë që ka një besim të tepruar gjatë drejtimit të mjetit dhe kjo gjë i bën ata që të ketë një numër të madh aksidentesh duke krahasuar me femrat. Shqipëria ka treguar një tendencë në rritje të përmirësimit të infrastrukturës rrugore, por akoma lë për të dëshiruar. Sepse në shumë segmente rrugore ka probleme të infrastrukturës, të parametrave gjeometrik, po duke shoqëruar prapë më pas edhe me sjelljen e rrezikun vertikale dhe horizontale. Së fundmi ne kemi parë që qeveria ka bërë një plan të mirë organizuar për përmirësimin e rrugës në Shqipëri, për investimin e rrugëve të reja që mund të jenë kilometra të tërë, por nuk e di nëse do implementohet projekti në aspektin e sigurisë rrugore. Unë do bëja në të njëjtin projekt ligj ose ligj që parashikoi edhe rritja e shpejtësisë makinave në autostrada, në 120 km në orë? Jo, në autostrada është propozuar që shpejtësia të shkojë në 130 km në orë. Mirë po, ai ka plotësuar kushtet teknike rrugët në Shqipëri, ose autostradën në Shqipëri. Ne autostradën në Shqipëri kemi, ajo që ka është Tiranë Elbasan, kemi bypassin e Fierit, Fier Levan Vlorë, mirë po, unë mendoj se këto lloj segmente rrugore në disa segmente të caktuar nuk i plotësojnë kushtet ose parametrat teknik për të përballuar ose për të mbajtur një mjet i cili mund të ecë me shpejtësi 130 km në orë. Sepse ne kemi disa ura që akoma vazhdohet të bëhet postimi pa shkuar në Vlorë, bëhet postimi vertikal gjithmonë kur kemi ndryshimin nga vera në dimër, pra bimimin dhe tkurrjen, gjatë verës kemi tkurrje sepse avullon lagështia dhe çfarë bën, kemi spostimet e urës. Dhe një mjet me 130 km në orë, imagjino energjinë që ai zotëron të përshkoj këto lloj segmente që kemi një kënd në ngritje që mund të shkoj 5-10 gradë. Edhe fluturon pak. Edhe fluturon, dhe në momentin që mjeti pasi e kalon këtë ngritjen, në momentin që do vi për të kaluar urën, ai kalon në ajër. Dhe kjo gjë bën që mjeti të humbas kontrollin, drejtimin e lëvizjes, humbje kontrolli dhe mund të kemi edhe shkaktuar aksidenteve. Pra, rrugët në Shqipëri, padyshim,
rrugët kanë atë pjesë ndikimin e vet të sigurisë rrugore, por edhe drejtuesit e mjeteve kanë gjetur njëra tjetrën, do të thonë kanë gjetur shoferët me këto në Shqipëri. Ndaj dhe kemi dhe këtë dhe aksidentesh. Aksi për shembull Thuman Kaçari, i cili do të jetë gati në 30 qershor sipas parashikimeve, aty do të jetë shpejtësia 140 km/h. Është standard normal për një autostradë të re? Kjo rrugë është duke u implementuar dhe ne do shohim se si kur në momentin që të arrim në përfundim ai kanë zbatuar kushtet dhe rregullat teknike për të gjykuar më pas a mund ta mbaj një mjet një shpejtësi 140 km në këtë rrugë apo jo. Por duke qenë se ne jemi në fazat e implementimit të këtij lloji projekti, gjerasin të bëj thirrje të gjithë kompanive që implementojnë këto lloj projektesh, duke filluar edhe që nga barrierat, barrierat ose gardrail metalike anësore. Ne shikojmë që aktualisht në autostradën në Shqipëri, por edhe në rrugët interurbane, gardrailat ose barrierat metalike janë të fiksuar me tokën me anë të pllakave dhe taselave ose prizhënerët, po imagjino, nuk mundet, pra forca goditëse e mjetit është më e madhe se forca kundërvepruese që do të ushtrojë barriera metalike. Dhe gjërastin që kompanitë që po implementojnë përpara se të derdhin betonet apo materialet e forta, këto trarët vertikal të barrierave metalike t'i vendosin të futur në beton, të vendosin të fiksuar mirë, sepse ajo është forca kundërvepruese. Qëllimi është ta kthejmë aty. Qëllimi është ta kthej barriera ka si për qëllim që të kthej të ndryshoj drejtimin e lëvizjes mos të dalin nga drejtimi i rrugës, gjashtë rruge. Kështu që kompanit këtë gjë do t'i thrasin mirë mendjes, ta bëjnë të gati që tani dhe mos mendojnë të implementojnë barrierat kur të përfundoj hedhja e betonit, hedhja e çakullave apo materialeve inerte që përdorin për shtresat e rrugës. Gjithashtu, do i bëja thirrje të gjithë këtyre kompanive të nderuara që po punojnë natë dhe ditë t'i bëj një auditim, sepse projektet e sinjalistikave vertikale dhe horizontale në Shqipëri kanë tendencën që t'i bëjnë arkitektët, që t'i bëjnë inxhinierët e ndërtimit, me gjithë respekti maksimal për inxhinierët e ndërtimit, por nuk kanë njohuri të fushës sigurisë rrugore, sepse sinjalistika vertikale dhe horizontale duhet të vendosur në bazë të njohurive të aksidenteve. Pra, ne flasim me eksperiencën tonë që kemi në lidhje me aksidentet, që vinë si pasoj e sinjalizimi vertikal dhe horizontal, edhe në pas të ndërhyjmë aty ku duhet. Dhe do i bëja thirrje gjithashtu që të projektin, për parë se ta implementojnë, të ajapin ekspertët të sigurisë rrugore, të akshyrin ku ka nevojë për ndërhyrje të ndërhyrje. Studim në vetvete, shkencë më vete. Në vendet e bashkimit evropian kemi inxhinierin e trafikut, është profesion vete. Ndërsa në Shqipëri kjo gjë mungon, por janë inxhinierët mekanik dhe ekspertët e sigurisë rrugore që e ushtrojnë dhe bëjnë këtë punë më së miri. Këto kompani duhet që të bëjnë një auditim të projektit për pare se ta zbatojnë, sepse është një investim shumë i madhë, dhe kjo investim shumë i madhë duhet të këthyre në punë, dhe sepse investimi bëhet, pse jo mos bëhet ashtu si që duhet dhe ashtu si që parashikon regullat e qakullimit rrugor, po ashtu si që ne kemi këta drejtues mjeti. Mund të vinë kompanie huaj që të vijë të bëjë zbatimin, por nuk njohin drejtues të mjetit në Shqipëri, duhet njohin realitetin. Kështu që dëshofim se si do implementohet dhe dëshofim se çfarë masë do të marrin këto lloj kompanisë. Po fluksi i trafikut lidhet drejt për drejti me aksidentin, sepse jemi në prag të stinës Verës, ku fluksi turistëve do të jetë shumë i madh. Lidhet shumë, sepse parametrat gjeometrike të rrugën në Shqipëri janë të pandryshura, qoftë edhe ka rrugë që janë edhe para viteve 90, dhe rrugët para viteve 90, ose edhe mbas para viteve 2000, ne shikojmë që sasia numrit të mjeteve që qarkullojnë në Shqipëri nuk është e balazveshme me mjetet që qarkullojnë në ditet e sotme, se ka patë një rritje të matë të numrit të mjeteve, po edhe nga rritjet e turizmit.
Shembull mund të jetë autostrada Tiranë-Durrës, për shembull. Tiranë-Durrës. Është trafik nga Tirana deri në. Është tar trafik, jo vetëm kaq, po shkojmë edhe rrugën cila është nga Tirana në Vorë, në Kuman, derisa shkon në Han të Hotit, ka një fluks të lartë. Dhe trafiku lidhet ngushtë me rritjen e numrit aksidenteve në segmentet interurbane. Kjo do të thoja sepse në gjatë drejtimit të mjetit, shpeshherë këto zona drejtues të mjeteve janë impulsiv, drejtues të mjetit janë impulsiv dhe nga stresi që shkaktohet gjatë gjithë segmentit rrugor, mund të marrin ndër veprime të pakontrolluara, veprime pa të kontrolluara, të cilat është mos ruajtja e distancës së sigurisë, parakalimi të gabuara, apo shpeshherë mund të kemi edhe në ishuj të trafikut, siç mund të jemi tek thesa në Fushkruj, të kryqëzimi Fushkruajës, është një ishull trafiku që aty drejtues të mjetëve përdorin për parakalim. Nuk mund të respektojnë se ishull trafiku që pozicionim mjetësh për të kthyer nga e majta dhe apo për të futur në fluksin e lëvizjeve. Pra, trafiku në segmentet interurbane ndikon drejt për së drejti në psikologjinë e drejtuesve të mjetëve. Dhe do të kemi përmirësim të sigurisë rrugore, padyshim këto lloj segmentet, këto investimet siç është Thuman Kashar. Kashar, ajo do të ketë një shfryrje të gjithë i lloj segmenti, padyshim do të ketë rrugë me parametra të lartë sigurisë dhe do të kemi një minimizim të aksidenteve rrugore, po patjetër edhe mbarvajtjen policia rrugore do e bëjmë në mënyrë të duhur, sepse ky lloj segmenti rrugor që ne po flasim do zënë numrin më të madh të aksidenteve në Shqipëri. Për vetë faktin se policia, kompetenca profesionale e policisë është një agent verifikues dhe konstatues. Po, duke sikur policia është më tepër e predispozuar t'i kap drejtuesit në faj se sa ta parandaloj një shkelje. Shiko, siguria rrugore vjen me investime duke filluar nga një sër mekanizmash. Imagjino policia rrugore ka vetëm 10% ikon në parametra rritje dhe parametra sigurisë rrugore. Policia di të bëj vetëm gjoba dhe thotë që unë do ta luftoj sigurinë rrugore me gjoba. Mirë, por nuk funksionon në këtë forme. Jo vetëm në sigurinë rrugore, por në çdo lloj aspekti, qoftë nëse ne do një fëmijë do ta rrisim, do ta kulturojmë, ne nuk mund ta kulturojmë një fëmijë vetëm duke rrafur atë fëmijë, por duke edukuar, duke i mësuar që kjo është e mirë dhe kjo është e keqja. Ashtu është edhe drejtuesi mjeteve në Shqipëri. Duhet një sër mekanizme, qoftë edhe nga policia rrugore, duhet që të marrë fushata ndërgjegjësimi. Dhe fushatat e ndërgjegjësimit nuk duhet të jenë vetëm në Tiranë, duhet të funksionojnë në të gjithë Shqipërinë, që drejtuesi mjeti të ndëshkohet në Shkodër, në Tiranë, në Gjirokastër, në Korçë të ndëshkohet një lloj. Aty ku bëhet shkelja ndryshon. Aty ku bëhet shkelja mos të falet, ëh, sepse ne shpesh në zhargonin e përditshëm gjykojmë ose flasim Tirana ka më shumë mjetesh, Tirana do të ketë më masa më të mëdha administrative ose më masa më të mëdha gjobash, por jo, nuk funksionon kështu. Edhe ai që ndodhet në një zonë rurale duhet të zbatoj rregullat e qarkullimit rrugor, sepse ai nga zonat rurale vjen në Tiranë, unë kam parë dhe kam konstatuar që shpeshherë drejtues të mjeteve që kryen ndërprerje rrugës apo drejtues të mjeteve që nuk vlerësojnë rrezikun përballë një fushpamje të kufizuar janë shpeshherë ata që vijnë nga zonat rurale në Tiranë, sepse mendojnë se nuk do ketë mjet. Nuk e njohin rregullin e qarkullimit rrugor. Gjithashtu dhe marrja e lejes së drejtimit duhet të ketë një do të shtrëngohet pak mënyra se si jepet. Dhe ndërveprojnë këto faktorë që kemi një rritje të numrit aksidente në rrugore në muajt që ne po flasim. Po, përveç Thuman Kashar, një tjetër projekt mjaft i rëndësishëm dhe ndër projektet më të financuara krahasuar me rreth 50 projekte të filluara në 2023-in, është tuneli i Llogaras. Do ta lehtësoj gjithashtu trafikun dhe përjedhoj edhe aksidentet. Edhe ai parashikoj etapet rreth 30 qershorit. Pa dyshim që do e lehtësoj, por unë do i bëj një thirrje që nëse rruga nuk është gati, mos ta hapin, ëh.
Qeveria pa dushim ka ato deklajnët e veta në lidhje me ofrimin e shërbimit turizmit, mirë po ne shikojmë në aspekti i sigurisë. Nëse kjo rrugë nuk është gati, mos të hapin sepse do shkaktoj më shumë kolapsus, do shkaktoj më shumë aksidente. Ti nuk mund të hapësh një korsi dhe këtë korsin të bësh të mbikëqyrës me policë në çdo një kilometer, se nuk bëhet kështu. Nëse kjo rrugë nuk është gati, të hapi vitin tjetër, ama atë rrugë që bëjnë të kopsisin nga dhe gjitha drejtimet, flasim në aspektin sigurisë. Ky lloj segmenti rrugor në shikojmë që është në disnivel shumë të lartë, duke referuar një niveli horizontal ose një kuota horizontale që mund të fush. Është një rrugë që mund të kemi shpeshherë shpatë shumë të mëdhaja, dhe nëse një drejtues mjeti mund të mbasi kontrolli për arsye të paditura, qoftë nga koeficienti i frikimit i rrugës, qoftë nga gjendja teknike të mjetit, apo qoftë edhe për shkak të problemeve që mund të ketë për një çast vetëm një drejtues mjeti. A kjo lloj segment rrugor, a do i siguroj këti drejtues i mjetit kthehet përsëri në rrugë, dhe këto barrieret të cilat do implementohen, a do jenë si pas standardit, dhe duke qënë se jemi në fazë zbatimi, është ajo që ka unë e thashtë dhe më parë, që të shikohet me rigorozitet të lartë mënyra e vendosjes së barrierave metalike. Sepse këto barriera metalike kam për detyrë të kthejnë në rrugë, për çdo lloj kategorie mjeti që qarkullojnë në këtë segment rrugor. Që mund të jetë një autobus, mund të jetë një trailer, apo mund të jetë edhe një autovetur, me shpejtësinë të cilët lejohet në këtë segment rrugor. Kështu që duhet t'i thrasim mirë mendjes, ta shikojnë sepse humbasin jetë fal këtyre neglizhencave. Dëshira e qeverisë është që të hapi sa më shpejt, mirë po duhet ta shikoj shumë të pjesë. Sepse mund të ketë edhe kosto më pas. Mund të jetë kosto shumë të mëdhaja. Imagjino, kostot e aksidenteve rrugore janë shumë herë të mëdhaja, qoftë edhe nga byroja është me miliona euro të pashlyera. Fiks, vetëm për vetë faktin që minimizimi i rrezikut që në burim. Nërkohë, një aspekt mjaft i rëndësishëm dhe risi njëkohësisht që tregon drejt për drejti sjelljen e individit në rrugë është sistemi bonus-malus i sigurimeve, që do thotë nëse një drejtues mjeti ka një historik të keq me aksidentet, paguan një shumë më të lartë, e kundërta ndodh për atë që është i rregullt. Bonus-malus ka të paktën 10 apo 12 vjet që diskutohet dhe ende nuk kemi një aplikim. Tashmë që të gjitha dhënat janë, patentat janë online, çdo gjë është online. Është koha e duhur që të kemi sistemin bonus-malus? Është koha e duhur, mirë po në Shqipëri kemi një politik të jo të duhur që ndiqet nga grupet e interesit. Grupet e interesit janë kompanitë e sigurimit, janë 8 në Shqipëri. Dhe gjitha kanë një çmim. Dhe gjitha kanë një çmim dhe këto lloj kompanish kanë politika që nuk duhen që të ulin çmimin për prerjen e një police sigurimit, sepse ndikon drejt për drejt dhe këta. Në të ardhë. Po pra, kjo është diçka që është diskutuar, diçka shumë e mirë, sepse do shërbej edhe si mekanizm ndërgjegjësimi të gjithë drejtues të mjeteve. Pra, unë si drejtues mjeti. Prej këtë xhepi direkt. Prej këtë xhepi, dhe kjo është një mekanizm ndërgjegjësimi. Siguria rrugore ashtu siç thashë më parë vjen me mekanizma ndërgjegjësimi, nuk vjen me mekanizma ndëshkimi. Padyshim, ata që meriton të ndëshkojnë, do ndëshkojnë, ëh, por ka shumë qytetarë në Shqipëri që vërtet janë të rregullt gjatë drejtimit të mjeteve dhe pse si duhet të krahasohet ai që është i rregullt me dikë që mund të ketë shkaktuar aksident, mund të ketë shkaktuar pasoja të mëdha. Këtu vlerësohet kompanitë e sigurimit, të gjithë atyre që shkaktojnë aksidente, ju arrisin primin ose policën e sigurimit. Vazhdojmë, punojmë me dy standarde. Këti që është i rregullt, nuk ja ulni, këtit ja ngrini. A kështu nuk funksionon. Duhet të rregullohet kjo pjesë, duhet të aplikohet, por grupet interesit janë ato që ka e komandojnë tregun. Po, gjithësi drejtuesi AMF-s, zoja Mimoza Kaçi, dje në komisionet kuvendore, tha që do të filloj zbatimi në verën e këti viti. Shpresojmë. AMF-ja është ajo, është regulatori që duhet të regulloj vetëm këtë, por unë do bëjë një thirrje tjetër AMF-s që është ajo që ka regulon tregun në gjitha aspektet e grupeve të interesit. Mirë po, grupet interesit duhet të investojnë në parametrat e sigurisë rrugore, sepse ato janë të ndikuar drejt për drejt. Ne shikojmë që raporti europian i aksidenteve është ajo që shoqërohet gjithmonë tek
polica sigurimit, nëse dëmi është nga 0 deri në 300.000 lekë të vjetra në një incident ose një aksident, kjo bëhet me deklaratë misie ose duke bazuar në raportin Europian të aksidente midis dy të përfshirëve në ngjarje. Mirë po, në ditët e sot, me çmimet kanë ndryshuar, ka evoluar, dhe në një gërvishtje, sot, në ditët e sot, me një aksident ose incident shumë i vogël, nuk shkon më 300.000 lekë të vjetra. Dhe kjo çfarë bën? Nëse në rrugën interurbane Tiranë-Durrës, do të kemi një gërvishtje dhe një goditje nga mbrapa, se që mund të ketë dëmtimit pjesën e parë të mjetit, dhe pjesën pasme të mjetit pa fajshë, ne shikojmë që blokohet rruga, rrit trafikun, rrit probabilitetin, rrit probabilitetin që mjetet të mpasme mos rrujnë distatë në siguris, dhe që të rregullohet kyllë incidenti nga policia rrugore, do minimalisht nga 2-3 orë, po imagino, kostua që ka policia rrugore që shkon atje, ambulanca, trafiku pa fund, policia qarkullim rrugor ka për detyrë zhbllokim e trafikut, nuk ka për detyrë të ndjeki gërvishtje dhe incidentet që mund shkaktojnë. Dhe këtë gjë duhet të bëjmë kompanitë e sigurimeve dhe AMF-ja. Unë mendoj se nuk mos të lënë më 300.000 lekë të vjetra tek raporti Europian i aksidente, po të aqojnë dhe në 1 milion lekë të vjetra dëmin që shkaktohet midis dy mjetëve, dy rotakve dhe mjetëve. Dhe zgjidhet shumë thjesht. Ndodhi aksidenti, fiksohet me foto, hapë qarkullim rrugor, sepse është... Edhe sqarohesh. Edhe sqarohesh. Por në Shqipëri nuk ndodhë shumë, sepse kompanitë e sigurime në Shqipëri thonë që nëse nuk ka bërë, nuk ardhë policia, ne nuk njofin dëmin. Që është kjo? Se është parë asë mi vënd. Ma në vendet bashkimit e Europianë dhe më gjerë, në këtë aksident nuk vijen fare policia. Zotri, më hapë rrugun, thotë, më hapë rrugun dhe bëni çfarë të doni. Dhe këtë gjë, por qytetarë në Shqipëri janë të friksuar, sepse AMF nuk e ka rregulluar me grupin interesit. Dhe gjë rastin dhe u bëj thirrje që ta rregullojnë sa më shpejt, sepse jo vetëm përshkaktojnë dëme të mëdha materiale, por rrisin edhe trafikun. Duke qënë se Tirana, ne këto rrugë kemi, menaxhimi më mirë mundshëm është që ne të mos të kemi trafik të shtuar për shkak të një gabimi që duhet të rregulluar, është diçka e papërfillshme në rangun e AMF-s për ta rregulluar. E qartë, zoti Ligaj, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit për ftesën.